burin e larguan nga unë, kur u dërguan fotomontaj kishe unë me një djalë tjetër, a i zdojke sytë me mi pa. Për shëndetje histori të jetës, po du me tërgu një ngjarje që ma shkorton jetën. Pre se fillova shkollën e mesme, u takova me burin edhe aq shumë jena dasht sa kom na u kanë dridh kur jena kanë afër njëni tjetrit. Ato 6 vite sa ishëm bashk ishin vitet ma të lumtura të jetës time. Deri sa një dit, burin e larguan nga unë kur u dërguan fotomontaj kishe unë me një djalë tjetër, a i zdojke sytë me mi pa. Edhe zdi qysh, edhe puna e nuk folë ma për ki tem. A i u largua pre meje edhe pse unë tentova me i tregu sa her që e telefonova, veç ajke edhe unë i hupsha tret, zdisa qka mi than veç i thojsha sa shte vërtet. Se e disha as vetë se ekziston ato sende, nuk thojke sen buri. Veç thojke qysh bre ma bane këto, edhe kajke sen tjetër, një dit shkova te veni ku takojshim aty e pash burin edhe ju afrova, smujti me refuzu e putha sa do që u mundu me ik. Smujti se ti qysh apet smusha mi a than fjalt me i bind se so e vërtet. Aq shpet më ka ik prej syve si sot e kujtoj me lot në sy para meje edhe i ndroj numrin kret, mos mujtën mu taku edhe pse i lypsha a i kishik prej Kosova. Unë pa e dit kur u takum me 4 vite, a i veç kish kriju familje edhe unë veç isha feju. Kisha dal me fejurin në qendër të këtare kur u takuam rastish kur ja pash djalin e qikën ma mirë toka me mshu, se di qysh smuti me dhe na vrej të kush. Lotën sy, si mu, si ati, kom dalë gjdo natë në qytet tina, veç me pa derisa e pash tani, lypa veç mu taku edhe me pa dikun. Arrita me zanë vet ju afrova dhe i thash, hajde te veni vjetër, pash ata 2 fëmi edhe shkova. Skaloj shumë ko erdi apet, smujta minon lot asa i asun. Edhe smujta, edhe pse edita që është gabim, është trahti apet u dorzova para ti, po pa u interesu kërkush as kur qa. Veç dojsham mi aput lot ka i dilshin edhe a i mnali, tha ka dal un kam familje, ti po kryon familje, smuj me aprish jetën dikujt për diçka që dikur kena andru, kjo pun su ba shokt e tu e të mit. Na paskën ba grask, vone e kanë kuptu, po tash është von. Të lutë na pajtu me fatin, unë edhe pse ka malë këtu, sun me thonë kush sen, po për ty mos me thonë me të regu sa të kem dasht edhe sa të du edhe sa kam e dasht mere që të dhurat, e maje mos e hap deri t'jesh vet. E vetme edhe kur shkova në shpi, smuta me dëru edhe këqyra, kur e këqyra ishkan një zinqir që shkryke diçka e pamundur, por e paharuar. Qajo po më gushlon edhe po më dukot se e kam afër.